I nderuar atjani të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Dikush nga turma i tha Isuit: "Mësues, thuaj vllait tim të ndaj trashëgimin me mua." Po Isui i tha: "Kush më buri mua gjykatës apo ndarës me jush, o njeri?" Pastaj u tha: "Keni kujdes. Runi nga çdo dëshirë lakmi për pasuri, se jeta e njeriu nuk varet nga pasuria e tij." Atëre u tregoi një shëmbulltyr. Toka një pasaniku dha shumë prodhim. Kështu ai mendoi me vete: "Çfarë të bëj, se nuk kam vend ku të mbledh të korrat?" Pastaj tha: "Ja, çfarë do të bëj? Do të rrëzoj grunaret e mi e do ndërtoj disa më të mëdhenj. Kështu do të mbledh në të gjithë grurin e të gjithë të mirat e mia. E do t'i them shpirtit tim: Shpirti im, ke shumë të mira për shumë vite. Pusho, ha, pi e kënaqur." Por Perëndia i tha: "O i pamend, pikërisht këtë natë do të merret shpirti. Pa ato që grumbullon, kuj do t'i mbeten? Kështu ndodh atyre që mbledhin thesare për vete e nuk bëhen të pasur në sytë e Perëndis." Kjo është fjala e Zotit që lexojmë sot e dëgjojmë sot. Është një fjalë aktuale. E tha Krishti: "Qielli e toka do kalojnë, po fjalët e mia jo." Sa më shumë këto fjalë vinë në veshën tonë dhe bëhen të qëndësishme. Sepse jetojmë në një kohë ku njerëzit në këtë shoqëri konsumiste, materialiste, që shumë shpejt mund të bësh i pasur, jo me punë të ndershme, por me vjedhje, me mashtrim. Dhe shumë njerëz bëhen të pasur krejt papritur dhe mendojnë se kjo është qëllimi i kësaj jete. Pasuri, vetëm pasuri. Kjo të bën të lumtur, kjo të bën të pavarur, kjo të jep status në shoqëri. Dhe mendojnë si ky pasaniku që i kanë siguruar të gjitha. Jemi të siguruar. Dashur të krishterë, kur gjojmë këto fjalë të Krishtit, ndoshta na krijohet ideja se kur Krishti është kundër pasurisë, sikur të pasurit janë njerëz të cilët Perëndia nuk i preferon, nuk i do, nuk i pranon. Është gabim të mendojmë kështu. Zoti nuk është kundër pasurisë, aq më tepër asaj pasurie që është vënë me punë të ndershme, me mundim, me djers. Edhe Abrahami, që quhet ati i besimtarëve, ishte shumë i pasur. Por çështja është se Zoti tha: "Kujdes nga lakmia për pasuri, nga egoizmi kur je i pasur, nga ngurtësimi i zemrës tënde, që të gjitha i shikon si të tuat janë të mijat, dhe nuk mendon se nuk janë të tuat. Ti je thjesht një menaxher. Ato janë të Zotit që ti dha me punën tënde, por dhe ai të dha fuqinë, me mendjen tënde, po ai ta ndriçoi mendjen. Dhe ai të bekoj. Ti vërtet e hedh farën, e mbjell arën, por Zoti dërgon diellin, dërgon shiun e jep produktin. Prandaj, kur ke pasuri, kur ke të ardhura, kur biznesi yt shkon mirë, falendero Zotin. Ngrije kokën lart e thuaj: "Zot, falenderoj që ti përkujdesesh për mua, për familjen time." Dhe mos mendo tani që unë i fitova këto, çfarë do të bëj, këto janë të mijat. Ashtu siç mendoi dhe ky i pasur egoist dhe lakmiqar. Dhe çfarë mendoi ky tani? Ky mendoi si do t'i shtoj grunarët. I filluan problemet. Ata që janë të varfër mendojnë se të pasurit i kanë zgjidhur problemet. Luma ata thonë: "Për këtë është jeta." Por jo, e keni gabim.
Ai që është i pasur, ose ai që fillon të grumbulloj pasuria, ai ka shumë shqetësime. Ai fillon të ripagjum, të mendoj çfarë do bëj, si ti bëj, ku ti fus, si ti mbroj, si ti shtoj. E gjen forma alternativa dhe i prishet qetësia. Sepse ai mendon se i ka vetëm të tijat. Ky është problemi. Këtu fillon problemi se ngurtësohet zemra, se pasuria ka fuqi ta konkurrojë Zotin, jo më njeriu. Pasuria kthehet në demon, në mamona, që demoni i paras, që futet tek njeriu, edhe te njeriu i ndershëm, dhe ja ngurtëson zemrën, edhe bën njeri pa perëndi, asocial, egoist, që mendon vetëm për vete. Edhe ndodh një çudi, që ky njeri nuk është më i lumtur, nuk është më i qetë, sepse ky njeri tashmë ka shqetësime, siç ky i pasur. Por dhe diçka tjetër. Një njeri që mendon se pasuria është qëllimi i kësaj jetës, pra gjërat materiale flasim, dhe nuk mendon të pasurohet shpirtërisht, duke falendëruar Zotin, duke i shërbyer Zotit me të ardhurat e tija, duke shërbyer komunitetit të afërmit, po duke menduar vetëm për vete, ose dhe vetëm për familjen e tij, ky njeri kthehet dal nga dal një njeri jo shpirtëror, po kthehet në një njeri materialist, madje mendon si një kafsh, që ha dhe pi dhe është i lumtur. Si tha ky? O shpirt, ha e pi. Edhe shpirtin e bëri materie. Po shpirti i njeriu nuk kënaqet duke ngrënë dhe duke pirë. E keni provuar dhe vetë. Ka raste që ne jemi në një ambient shumë komod. I kemi të gjitha të mirat rreth e qark. Një natyrë e bukur, një tryezë plot, nuk jemi të lumtur. Kemi shqetësime, kemi mërzitje. Dhe dikush të thot, ore çfarë ke, i ke të gjitha këtu dhe prapë si gëzon. Nuk i gëzon se ke shpirtin e mërzitur. Ke një breng në shpirt, ke një mëkat. Prandaj njeriu nuk është një qenie thjesht materialiste. Kjo është arsyeja që të pasurit nuk janë të lumtur. Dhe shikojmë në kronikën e zezë që të pasurit abuzojnë, pinë drogra, madje ju mërzitet jeta, madje vrasin dhe veten. Edhe themi, çfarë po ndodh kështu? Po ndodh pra se pasuria është një zot i rrem që kur nuk e kënaq njeriu, se një është një qenie shpirtërore. Dhe çështja është se bota sot mendon vetëm të sigurohet. Siguracion për shtëpinë, siguracion për makinën, siguracion për shëndetin. Dhe sa më shumë ne sigurohemi, aq më të pavarur dhe aq më sigurt ndjehemi. Po e kemi gabim. E thot Shëmpaisi, të gjithë sigurojnë këto gjëra, por shpirtin nuk e sigurojnë. A e mendojmë neve se të gjitha që janë në këtë botë janë kalimtare? Janë si një ëndër. As i sollëm, as i marrim me vete. Kështu që çështja është si do sigurojmë jetën e përjetshme. Pra, Zoti tha këtë shëmbulltyr, jo kundër pasurisë, por kundër lakmisë, kundër egoizmit, kundër sigurimit thjesht për gjëra materiale dhe jo për gjëra shpirtërore, kundër krijimit të ambareve toksore dhe jo të ambareve qellore, kundër zemrës së ngurtë, që ngurtësohet gradualisht nga lakmia për para. Do thonë juve, po neve nuk jemi të pasur, jo të dashur të krishterë. Kjo lakmia për para i kap të gjithë, madje kap dhe të varfrit. Si? Tregohet njerë një histori se si shkuan në një apartament, ishte një apartament me gjendje të mjerueshme dhe gjetën një lypse të vdekur. E morën dhe lëvizën gjithë orëndit e shtëpisë, lëvizën dhe shtratin e saj, që s'kishte asnjë mbulesë. Por kur hoqën dyshekun, poshtë gjetën lek pafund, që të gjithë ajo i kishte marrë duke lypur, por nuk i konsumonte për vetën e vet. Por mendonte ti kishte, edhe kur si gëzoi dhe i la aty. Pra kemi kujdes. Paran duhet ta përdorim dhe jo të na përdor, ta ham dhe jo të na haj. Kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet bëjmë rregull me të ardhurat që kemi. Nuk duhet bëjmë kujdes,
nuk duhet lëmë diçka më njanë, por gjërat duhet bëjmë sipas Zotit e me Zotin. Dhe asnjëherë ajo që kemi nuk është e imja, por është e jona, sepse është e Zotit, është e jona, është e tjerëve. Duhet mendojmë edhe për tjerët si një menaxher i mirë. Dhe diçka tjetër. Zoti i tha këtij pasaniku, ato që ke mbledhur, kujt do t'ja lësh? Kujt do t'ja lësh? Pra e tha, je i pamend, ti nuk mendon, nuk e vën mendjen punë, që jeta ikën kalon. Çfarë ke bërë për jetën e përjetshme? Çfarë ke mbledhur për atje? Çfarë? Vetëm gjërat e kësaj toke, tu do t'i lësh të gjitha, nuk do t'i marrësh me vete. Ne duhet mendojmë dhe për pensionin e përjetshëm. Si sigurohet pensioni i përjetshëm? Pensioni i përjetshëm sigurohet duke lavdëruar Zotin, duke i shërbyer Zotit, kishës, komunitetit, të afërmit, sepse gjithçka që ne i japim nuk humbet, ajo që mbajmë për vete humbet, kurse ajo që i japim, ajo shtohet me një indeks shumë të madh, sepse i japim Zotit, dhe Zoti është shumë i pasur dhe na i kthen 1%. Çfarë thot Krishti në një vend tjetër të Ungjillit? Me paratë e pista të kësaj bote, bëni miq, që kur t'ju mbarojnë dhe t'ikni nga ky jetë, t'ju presin në mbretërinë e Zotit, në shtëpitë qiellore. Këtë pra duhet bëjmë ne. Kështu bën këta shenjtorët. Ne kujtojmë këtu Shën Nikollën. Shën Nikolla ishte i pasur nga familja e vet. Po çfarë bëri Shën Nikolla? Shën Nikolla pasurinë që kishte ndau të tjerët dhe u varfërua. Jo, është një nga shenjtorët më të pasur që nderohet dhe kujtohet më shumë nga gjithë shenjtorët, sepse e dha tek Zoti pasurinë e vet. E dha te të afërmi pasurinë e vet. Nuk e mbajti vetëm për vete. Edhe neve normal që kemi familje, kemi fëmijë, do mendojmë për familjen, për fëmijët, por dhe për të tjerët. Dhe jo thjesht është e imja, sepse kujt do t'ja lëm këto që kemi? Të gjitha do t'i lëm këtu. Por atje çfarë do kemi? Sa njerëz ikin nga kjo botë dhe janë të pasur dhe pendohen? Mund të ishin shumë të pasur këtu, por atje s'kan asgjë. Dhe sa njerëz që këtu jetuan të varfër se ndarë me tjerët u pasuruan tek Zoti? Edhe e fundi që duhet them është kjo. Kur ne themi është e imja, është mëkati më i madh, që nuk të shpëton as nga Zoti. Tregohet një se si një grua dha shpirtin edhe iku në atë botë. Dhe Zoti e gjykoi. Ishte një grua shumë egoiste, shumë kurnace. Nuk ishte dhënë asgjë në këtë jetë. Dhe Zoti pyeti angjëllin e saj rojtar. I tha, çfarë ka bërë kjo grua në këtë jetë që ta shpëtoi? Ai u kujtua, tha, po, tha, ka dhënë në jetën e saj një qep. Ja dha dikujt. Po mirë, i tha Zoti angjëllit që lutej për shpëtimin e asaj, merre qepën dhe nxjerre nga ferri. Dhe shkoi angjëlli me qepën dhe i tha kësaj gruas, kapu te qepa dhe ngriu lart. Edhe kjo filloi të kapej dhe filloi të ngrihej. Por kur pa që shpirtrat të tjerë që ishin në ferr kapeshin te këmbë të kësaj që të ngrihen dhe ata, ajo tha, largoni, tha, se qepa është e imja. Ajo t'ja është, i tha, u kput qepa e ra në ferr. Kur themi është e imja, kjo tregon se ne po ja bëjmë ferrin që në këtë jetë veteson. Zoti na ruajt nga një gjë kaq e frikshme të mërshme. Amin.